Për të 10-in vit me radhë, Vllaznia në Atletik për meshkuj është kampion e Shqipërisë. Ky është verdikti i kampionatit të këtij viti, që u zhvillua për 2 ditë me radhë në qytetin Elbasanit. Prej një dekade atletë shkodranë kësaj bën ligjin të gjitha gardë kombëtare që janë zhvilluar. Në gardë ditës së parë ka spikatur vendi Pari Zmir Smailaj në gardë në 100 metrave, i Franco Burrë në 200 metra, i Muhamet Çengelit në kërcim 3 hapësh dhe i Vllaznisë si ekip në gardë stafetës 4x100 metra. Njëkohësisht ka spikatur shpallë kampion e 14-vjeçare Serisa Rasa në gardë kërcimi 3 hapësh. Edhe në gardë ditës së dytë atletë shkodranë kanë vazhduar dominimin e tyre, kështu në garën e 110 metrave me pengesa kampioni Shqipërisë është shpadur atleti i Vllaznisë Ravio Rama. Në garën e 200 metrave Franco Burrë ka zënë vendin e parë me një rezultat shumë të mirë, duke qenë sërish shumë pranë rekordit, vetëm 10% pa thyer rekordin e mbajtur nga shkodrani Olton Luli. Ndërkohë në garën e kërcimit së gjati, Smailaj ka zënë vendin e parë dhe është shpadur kampion. Në këtë mënyrë me këto rezultate, ekipi shkodran ka arritur të grumbullojë më shumë pikë se të gjithë ekipet e tjera dhe është shpadur kampion edhe për këtë vit. Ai ka fituar titullin e thuajse 100 pikë më shumë sesa Tirana vendi i dytë. Njëkohësisht Izmir Smailaj ka merituar kupën e sportistëve më të mirë të kampionatit. Titulli si vetëm ka qenë 10 i rallazi për Vllaznin, që vartën të bëjë ligjin atletikën shqiptare, një sukses i merituar ky gjithë këtyre sportistëve, por dhe punës së shkëlqyer që bëjnë trajnerët Vildan Tufi, Albert Marashi, Bruno Rotani, Fatjon Serhati dhe Dorian Tafa.